tash nuk varet mend se sa vite, po nga 70-ta, 69-ta, 70-ta, edhe deri tani. I thua 50 sa vjet, 53-4 vjet. Për me folku muzikar është të bani muzika e muzikës. O violinën kam, po ja, ka që vite, ka 50 e ca vite. Dhe më dhe, na i kam mësuar, mua, për shembull, ma kam mësuar një Nazmi Hamzaj nga Pluku, ka qenë qerretka. Dhe më dhe, qerret, ati ka qenë lagje, mund të them, e përsosur. Ati e kisha shpinë edhe unë hapër, edhe t'i gjoja muzikën atyre, dhe i falem një violin vllajtim, i pa i si binte dote, unë isha i vogël, edhe e mësova nga ata, edhe vazhdova mësandaj me grupin e jetës re, që është jeta re, Qiflik, kooperativ e veçantë. Edhe ka vazhduar, kemi pasur drejtor një Rizan Nezha, në stani, a i marrë shkollën në muzikës, edhe nga drejtorët e si grup artistik i jetës re. Masandaj, u bashkuam me Fjeshenani, edhe kam vazhduar, rrallë. Si e shikoni folkun sot? Vjen edhe pjesë e festivalit folklorik burimor të Varrës Popullore dhe Psikologjikut të zhvillohet në qytetin e Lushnjës. Qatë të them unë, folku është një gjë e rrallë, po nuk duhet të humbasi, të vazhdoj tradita e parë. Po tashi po përpunohen ca valle, ca gjëra kështu që nuk janë si që duhen të bani. Po vetëm në Qeshegan, ka vazhduar të bani, për shembull Vallja e Ngjarës, Vallja Hajduqe, Vallja e Lules, edhe valle të tjera për Qaqse, Dyshe, më the tash, të më thënë që nuk i ka lënë grupi i Qesheganit, dhe ka marrë dhe emrin grupi Vaçezela që kemi të prapa. A mendoni që vadja dhe folku është trashëguar në preza sot? është trashëguar edhe po trashëgohet akoma, sepse duke mësuar nga ne ata, po vazhdojnë, se gjithmonë të rinj vazhdojnë ato, se janë kanë ikur shumë të vjetër nga kjo jetë. Më dhënë si dik Mema ka qenë, qatë temi ne, Izet Topi ka qenë koreograf, edhe Mustafa Bizeqari, e shumë të tjerë që kanë ikur nga kjo jetë, po trashëgimin ngjelet se janë si ata filizat në Fjeshegan që shikon njëri tjetrin edhe pa e vazhdojnë gjithmonë edhe jemi ne mos e vjetër, se unë janë tuke lem tani, zanate se s'kan takatme, s'kan fuqiti ndjeki, edhe po mirë dhe diku, pa e vazhdojnë traditat që kemi pasur ne të vjetëri.